Zoti Manjani, po e nis me ju, sepse kishit bërë një reagim sot mbas kësaj konference. Tani, a është normale që kryeministri të shkojë në një aktivitet të gjyqësorit, pra jo në një aktivitet që zhvillon qeveria? Për sa kohë është vetë subjekti drejtësisë? Kjo është pundi, dhe pasaj, kjo është pundi arsyetimi. Do më thonë, në timi realist, asgjë normale nuk është në këtë vend anormal. Edhe nuk është hera e parë që kjo i ndodhë Ramës apo Juri Kimit. Ka vite kështu që në eventet e drejtësisë shfaqen kryeministri, ministrat, do nuk kam qenë ministër, më thonë drejtën dhe kam refuzuar të jem në ditën e drejtësisë. Kam refuzuar ta bëj këtë gjë sepse e kam konsideruar që çpun ka ministri tek të ulet në një rang me gjyqtarët e gjykatës lartë. Edhe si protokoll. Është e gabuar. Nuk ndom as gjikundi, është e paimagjinueshme që ke kemi ambasadorin amerikan, Luli Faber është akoma të shkojë të mbajë leksion gjyqtarëve të gjykatës lartë të Amerikës. Për reciprocitet, për të përgjigjur rikimit, jo reciprociteti. Nuk janë rastet e ngjashme. Jo, reciprociteti ky është tani ngjashëm i pangjashëm ky është. Reciprocitet do të thotë atë që mbon ta bëj. Dakord? Diplomacia i ka këtë rregull. Po ti jemi të krahasueshëm të dy vendet njëri me tjetrin. Po pse që kemi ne të pakrahasueshëm, çfarë më thon kjo? Çfarë punë ka Amerikës? Edhe çfarë pastaj? Çfarë më thon kjo? Çfarë punë ka Shtetet e Bashkuara Amerikës? Që ka bërë me non gradat më. Çfarë punë ka? Çfarë punë ka Shtetet e Bashkuara? Lem jurikimin me vazhdim me të. Çfarë punë kanë Shtetet e Bashkuara Amerikës? Qeveria një vend kuaj. Të lutem kam. Ata kanë investuar tek reforma, si e kanë mbështetur financiarisht. Sa kanë investuar? Kemë ata lekët më. Që është punë lekë është kjo punë. Patjetër mund të kthejmë lekë do të bëjmë atë. Ekspertizë, një sër gjërash. Po pra po në rregull, marrim dhe i vlerësojmë që kanë investuar. Marrim dhe i vlerësojmë dhe ekspertizën, nuk ka problem. Nuk dishë bindur që çka kanë sjellë kanë marrë prapë mbrapsht. Po nuk është kjo tema. Edhe ato, nëse kjo është fjala, këtu është fjala për çështje lekësh, aq lekë Shqipëria i ka për t'ia kthyer mbrapsht. Nuk është kjo diskutimi. Unë kam në parim, domethënë. Për mua është totalisht ka qenë dhe mbetet e papranueshme që në eventet e drejtësisë e pushtetit gjyqësor të ketë politikan, qoftë edhe kryeministri i vendit e para, aq më tepër ambasador të huaj që ulën në krye të vendit dhe mbajnë leksione, ku ti mbajnë leksione ato? Gjykatësve. Po këto janë gjykatës. Ky është pushtet. Ky është maskarallëk. Ka qenë edhe me ambasadorin tjetër njëta histori. Kemi pas një incident në Hotel Tirana. Me Donald Blue. Po pa tjetër më. Dulli u tha gjyqtarëve atje, ora tuaj arrit, unë kam bërë atëherë. Po çështë parë më orë, po çështë i protokolli. Unë e di shumë mirë pse unë nuk jam budalla, e di shumë mirë se e dija që orat e gjyqtarëve janë shtreta. Po zgjuaj ta them të në një event.